Rrëfimi mafiozës shqiptare ka mbarë shumë gjana, por s'jam penduar. Gazetari spanjoll në dokumentarin e tij rreth mafiës shqiptare flet me një femër që dyshohet se është Denis, një prej drejtuesave të mafiës rrezikshme. Ajo thotë se kësaj rruge i ka hyrë vetëm për para, ndërkohë flet për rregullat e forta që mbaj në këmbë një nga organizatat më të sofistikuara kriminale. Gruaja thotë se nuk është penduar në asnjë moment, pavarësisht asaj që ka bërë. Mafiozja shqiptare tregon se gjithçka e ka bërë për interes të parave. Arsyeja e parë se kemi lindur në fukarallët nga komunizmi. Prindrit tan kanë punuar prej natë deri në darkë. Nuk kam pas drejt me ardhë te shtëpia me të smur një fëmijë. Kam punuar 7 ditë javës në 7 ditë. Ajo ka rrëfyer rregullat e forta të mafjes. Për gjitha gjanat që kam bë, edhe ta din mirë se kam bë gjana. Pavarësisht se s'du me u thanë se çfarë kam bë, nuk jam e pendueme. E kam bë për interes të lekëve, për me jetu më mirë. Do me thënë, në qoftë se ke kuptu, don me hy me ba diçka, edhe nuk e çon deri në fund. Do me thënë, ti nuk e ke kuptu sistemin ku ke hi, dhe nuk e ke kuptu se me kë ke me ba. Njashtu funksionojnë, e mbyll rrëfimin për gazetarin gruaja e quajtur Denis.